Holanda, një prej vendeve skeptike për zjerimin e bashkimit europian, shprehet optimiste për agjendën e reformave të qeverisë shqiptare, megjithatë kërkon rezultate konkrete në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Interesimi të Vision Plus për qëndrimin e Holandës për çështjen e statusit kandidat të Shqipërisë, zyrtarë të Ministrisë së Jashtme holandeze janë përgjigjur se vlerësimi përfundimtar do të bëhet vetëm pas publikimit të progres raportit të Komisionit Europian në qershor të këtij viti. Holanda do të vlerësojë përparimin e Shqipërisë pas publikimit të progres raportit të Komisionit Europian, që pritet në qershor. Holanda është optimiste nga agjenda e reformave të qeverisë dhe fton Shqipërinë që të tregojë rezultate konkrete, si për shembull në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Në samitin e Këshillit Evropian në Bruksel në dhjetor të vitit 2013, Holanda ishte një ndër 5 shtetet e BE-s që kërkoi më shumë kohë për të vlerësuar arritjet e vendit tonë në luftën kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Holanda, Gjermania, Franca, Britania e Madhe dhe Danimarka kërkuan shtyrjen e këtij vendimi në samitin e muaj qershor.